Ky koleksion që ne po ju tregojmë është koleksion i dedikuar për verë më shumë. Dhe po ta shikosh copën, pavarësisht se kjo është një copë e pambukt, është një copë goxha e hollë. Shikoni si duket dora. Ka këto detajet shumë bukura të qëndisjes dhe këtë kordeli në fund dhe ky set shoqërohet me batanije nap. Tani do ju tregojmë të gjitha pjesët. Seti përmban bluzën, përmban tutën që është e kombinuar me këtë lulen, përmban dorezat, çorapet, një tutin, kapuçin, këmishën e fatit, si të gjithë setet e tjera. Këtë napën e vogël për pastrimin e fytyrës, me të njëjtin material, gushoren e bebit dhe një nap. Këto napat e karamelit shiten veçmas në dyqanin tonë dhe kushton 18.000 lekë copa. Por në këtë rast ju e keni pjesë të setit. Kjo është muslin blanket ose batanije në trajtë nape. Seti kushton 35.000 lekë dhe ne kemi dizajne të tjera. Janë, në mos gaboj, 6 dizajne në total. Është kjo e bardha me pak salmon, është ngjyra e jeshilt, është kjo në trajtë pudre, rozë shumë e ëmbël, është blue baby, prap me detaje shumë bukura qëndisje, është ngjyra bezh dhe ngjyra gri. Plot mundësi zgjedhjeje. Faleminderit dhe mirë dëgjofshim në inbox për porosi.